Ky është aksi historik i njohur dhe i përdorur që në antikitet që me Jul Cezarin, aksi Berat, Buz, Këlcyr, Janin. I përdorur si rrug tregtare, por njëkohësisht edhe si rrug strategjike e shumë ushtrive që kanë përshkruar këtë zonë. Kjo rrugë ka qenë aktive deri në vitin 1967, kur në atë kohë regjimi komunist vendosi që të kthej në rrugë nacionale aksin që përshkon jugun për mes Ballshit. Aktualisht në Buz jetojnë jo më shumë se 1000 banor, megjithatë shkëndijat e para të rindërtimit të zonës duket se janë aktive prej 2-3 vitesh. Më 3 mes qatra të Buzit ka filluar e po kthejnë njerëzit e po bëjnë shpira të kosë. Mi po kemi një problem shumë të madh, kjo rruga të lidhet, jo të lidhet këtu për ne, po të lidhet edhe me Ballabanin e me Kërcyrët, ashtu si që ka qenë me përpara. Ashtë infrastruktura që duhet të regulluar, po jo se nuk ka, ka. Do me tëjnë që nëse do kishtë e infrastruktur? Pa tjetër, pa tjetër, po zonat gjithi duha, si do mos radit me ushirë. E kemi shtuar vetë edhe këtaksin rrugor, nga Buzi deri në Glavë, me fondet tona, me sinjalistik, me të gjitha. Edhe ne që jemi merremi me biznese me kështu të japim një dorë kësaj zone, se ka njerëz të mrekullueshëm. Në të dy krahat e këtij aksi historik, zona është e mbushur me atraksione natyrore si Kyliqen, liqeni i Komarit, i ndërtuar gjatë kohës së socializmit. Në atë kohë shërbente për vaditje, ndërsa tani zona po e shikon me interes për ta kthyer në një atraksion turistik. Jo domosdoshmërisht asfalti do ta zgjidhte problemin e ndërlidhjes së kësaj zone me Beratin. Por nëse ky aks do të bëhej i pranueshëm për mjetet off-road dhe për turizmin aventurës, atëherë do të jepte një mundësi të re zhvillimit jo vetëm të zonës së Tepelenës që përfshin krainën e Buzit, por edhe zonës fqinjë të Beratit që përfshin pothuajse 15 fshatra të tjera.